Studentët e Albanian College Tirana finalizuan vitet e tyre të studimit me një ceremoni diplomimi ku të pranishëm ishin stafi këtij kolegji, prindër dhe miq të shumtë. Sipas Dr. Richard Swan, drejtori i Albanian College Tirana dhe Sean Melly, drejtuesi i gjimnazit ACT, këta studentë sapo diplomuar janë pionerët dhe ambasadorët e parë të kolegjit. Sapo finalizuan diplomimin e studentëve të parë të Albanian College Tirana dhe mund të them se ishte një eksperiencë dhe aventurë fantastike. Shumica prej studentëve tanë përjetuan për herë të parë një edukim të këtij lloji, çka bën që ata të jenë pionierët e parë të këtij kolegji. Ne jemi shumë krenarë që studentët arritën të finalizonin studimet pranë Albanian College Tirana, duke arritur rezultate të shkëlqyera dhe duke u larguar si ambasadorët e parë të kolegjit tonë. Ishte një ceremoni fantastike diplomimi për të diplomuarit e parë pranë Albanian College Tirana, pas një pune të madhe sa i përket edukimit cilësor dhe njëkohësisht viteve të bukura të studentëve tanë. Jam shumë i lumtur për arritjet e studentëve të Albanian College Tirana që u diplomuan sot. Edhe vetë studentët e diplomuar pranë Albania College Tirana dhe prindrit thonë se ky kolegj është një mundësi e mirë për çdo të rish shqiptar. Falti kolegji më ka mundësuar që më ka hapur shumë dyer. Vlerësimi im është maksimal duke parë rezultatet dhe frytet e punës së ajës dhe notarët më në për ajo që ka do bëjë dhe organizimi ishte mjaftur shumë mirë. Diplomimi pranë Albanian College Tirana u jep mundësin dhe ju hap shumë dyer të gjithë të rinjve për të studiuar në universitetet më të mira në botë.